ju falenderoj dhe për vëmendjen që keni për problematika kaq të vogla. Më vjen mirë edhe që keni një vëmendje kaq të shtuar për edhe aspekt të vegjël që lidhen me logot e institucioneve. Kështu ka zgjedhur Ministra e Kulturës Elva Margariti të përgjigjet për ecurinë e situatës mbi akuzat e ngritura për vjedhje të logos që kushtoi 18 milion lekë të institucionit të teatrit të operas dhe baletit. Nga ana tjetër, ndonë se premtoj që në krye të herës se do të ngrej një komision të posaçëm shqyrtimi. Ministra pohon se ai akoma nuk është formuar. Si për tavolinës time, nuk e kam ende për firmë, po ndërkohë kemi bërë takimet e duro, kemi folur se për çfarë duhet, po themi, të ngrihet komisioni nga ana e ministrisë. Sindikata e artistëve ka zgjedhur që akuzat e tyre t'i bëjnë më konkrete, duke artikuluar një kërkesë e cila do të depozitohet pranë Ministrisë së Kulturës. Do të kërkohet Ministrisë së Kulturës të dërgojë në mënyrë urgjente auditin, ekipin e kontrollit, ku të verifikohet me imtësi të gjitha problemet dhe pastaj sindikata mbi bazën e këtij konkluzionit do të marrin vendim për katës nëse ka shkelje abuzim apo korrupsion, t'i drejtohet kontrollit lartë shtetit në lidhje me shpenzimet që janë para publike. Në rast se edhe me këtë hap nuk do të merret asnjë mas, artistët paralajmërojnë se do të nisin protestën. Ministria hesht ka shikë këtë skandali, do marrin veprime përkatëse. Ktu do kërkojmë mirë që artistët të dalin këtu në protestë një orë e para. Artistë operas dhe baletit i qëndroj mendimit se kjo logo nuk e përfaqëson institucionin. Kam menduar që nuk ka pasur arsye për cilën duhet ndruar logoja, pasi ishte krejtësisht përfaqësuese për teatrin, i kishte të gjithë elementët brenda. Kërkojmë ministrisë që të kryej detyrën e saj, me sa kam dieni edhe vetë institucioni kërkon një gjë të tillë. Po ta shikosh logon, nuk përfaqëson asnjë gjë. Unë them të rikthehet ajo logoja që ishte dhe kaq. Varet se si e ka matematikën ministrja. 18 milion e na duken shumë, po asaj duken pak. Sigurisht që ajo me sytë lirë shikohet që është një plagjatur, vile plagjatur është fjalë bukur, e zbukuron. Ajo është një vjedhje ditën për diell, një vjedhje estetike. Fituesi i konkursit të shpallur për logon e teatrit të operas dhe baletit është kompania Pika Pro, e cila nuk i ka pranuar akuzat për vjedhje.